Mentor? Bie dakord me këtë analizë zoti Kadilli? Tani zoti Kadilli vjen nga politika po. Brenda asaj opozite dhe padyshim që i nje edhe më shumë dhe më mirë problemet e saj. Unë fakt doja që të kisha jo një opozit kapsi që të zoti Kadilli, as një opozit agresive dhe të dhunshme, por një opozit që të ishte alternativ qeverisës e për nesër dhe të mund të besoja për të votuar, për të zëvendësuar një qeveri që besoj që duhet zëvendësuar. Por për fat keq nuk jemi në këto kushte, situata politike është agravuar vit pas viti e muaj pas muaj me histori dhe ngjarje ku të justifikuar ligjërisht e ku të pa justifikuara dhe shkohet drejt një tensionimi ku për fat keq tashmë edhe pse nuk ka deklarime zyrtare, duke si kur të dyja palve u intereson kjo lloj situate. Një pjesë të opozitës që drejtohet nga Partia Demokratike i intereson pasi duket si rruga më e mirë për të ekspozuar problemin, për të ekspozuar pamundësinë për të fituar zgjedhjet në përpjekje për të tërhequr më shumë mbështetës përballë një qeverie shtet, një autokracie e kështu me radhë. Ndërkohë duket që edhe majorancës kjo gjë intereson sepse edhe ne tani po merremi me këtë histori dhe nuk po merremi me diku një konsciencion që është ngulur në trupin e financave të shqiptarëve dhe i thith këto para. Duke se intereson se pasi këtë sjellje, këto pamje që ju transmetuat pak më parë, ishet tek së paku opinioni publik shqiptar që do të votojë nesër, por edhe ai ndërkombëtar, për të treguar se cili është vizioni i opozitës shqiptare, cili është opozita shqiptare kështu me radhë. Pra, duket që situata nuk do të zgjidhet së paku së shpejti dhe kjo nuk i shërben askujt dhe për asgjë, përveç se interesa politike të palve që siç thash e shfrytëzon secila sipas mënyrës së vet. Ato çfarë ju that? Kush është laksativi për opozitën? Shikoj, unë vetë nuk ndihem mirë kur jam i detyruar të etiketoj edhe madje edhe me term të ashpër. Jo, dakor, okay, e përmend, thjesht po them kush është zgjidhja, jo. Meqë përdoret të term dhe unë gjeta termin mjekësor, kush është laksativi për opozitën? Ndonjëherë, unë nuk ndihem mirë sepse i përkas opozitës, por në Shqipëri, në qoftë se je i vërtet dhe thua problemin e vërtet që ka opozita dhe qeveria, se cila palë të shikon si kur i përket palës tjetër. Pra në qoftë se unë them po, opozit kaps, mund të them dhe majorancë shterë, përveç se autoritare, arrogante, e korruptuar, lidhur me krimin, është dhe shterë, kam baruar, nuk prodhon dhëtë ma asgjë. Por e kemi të drejtë si politikan, po dhe si qytetar të thjeshtë, kemi dhe kundër kësaj majorance, po dhe kundër këti modeli opozitën. Ky është laksativi. Qytetarë që kuptojnë dhe angazhohen